Nuk e di pse sa erdhi Gerti këtu sot. Atere, kemi kohë që e ftojmë dhe nuk di ç'bëhet me Gerti. Atere, Gerti përveç se ka filluar të largohet nga ekrani për sa i përket intervistave, ka bërë zgjedhjen e tij dhe në këtë rast unë e para duhet filloj ta respektoj dhe të tërë ata që e ftojnë. Por për hir të së vërtetës, Gerti në këtë moment është në prova me Arditin. Që ka orarin e prova dhe me të mbaruar shkon dhe shoqëron në djalin në servitje që vazhdon të jetë shenjë. Gjithmonë angazhimi ti na ke thënë gjithmonë. Është i njëjti angazhim, kështu që nuk është justifikim, por kjo është e vërteta. Megjithatë ai sot e ka një video mesazh për ti. Do ta dëgjosh pak po.